Natën e 28 marsit 1997, në detin e ngushtë të Otrantos, mes brigjeve shqiptare dhe atyre italiane, u shkrua një nga faqet më të zeza të historisë sonë moderne. Një anije të imbushur me qindra shqiptarë që po iknin nga kaosi dhe dhuna e vitit 97, u përplas me një anije ushtarake italiane. Brenda pak minutash, uji zi Adriatikut përpiu 10 jetë. 81 burra, gra e fëmijë nuk arritën kur të shkelin tokën ku shpresonin të gjenin shpëtimin. Kjo nuk është thjesht historia e një mbytjeje në det, është historia e një populli të dëshpëruar, e shpresës së thyer dhe një tragjedie që la plagë të pashlyeshme në kujtesën shqiptare. Shqipëria e fillim vitit 97 ndodhej në prag të kolapsit total. Kriza e firmave piramidale kishte shkatëruar kursimet e mira familjeve. Zemërimi i popullit ishte kthyer në rebelim të hapur. Qytetet të tëra kishin rënë nën kontrollin e bandave të armatosura. Depot e ushtrisë ishin plaçkitur dhe jeta e përditshme ishte kthyer në një makth. Një pjesë e mirë e shqiptarëve nuk shihnin më asnjë të ardhme në vendin e tyre. Ata kërkonin shpëtimin për të detit. Në Itali, ku shpresa dukej se i priste me siguri, punë dhe jetë më të mirë. Por rruga për atje nuk ishte e thjeshtë. Me portet e mbushura nga anije të improvizuara dhe gomone të rrezikshme, çdo udhëtim në Adriatik ishte një lojë me vdekjen. Më 28 mars 1997, nga porti i Florës, u nis anija e vogël 4 i radhës, një mjet i vogël peshkimi përshtatur për transport njerëzish. Ajo ishte të imbushur me qindra burra, gra, të rinj dhe fëmijë, të gjithë kërkonin një gjë të vetme, të shpëtonin. Por anija nuk ishte e projektuar për të mbajtur aq shumë njerëz. E të ngarkuar, ajo lëkundej rrezikshëm mbi dall. Megjithatë, askush nuk donte të kthehej mbrapsht. Në brigjet përballë, patrullat italiane kishin marrë urdhër të ndalonin me çdo kusht zbarkimet masive të emigrantëve shqiptar. Dhe mes këtyre dy realiteteve, lindi tragjedia. Në orën 18:57 të mbrëmjes, pranë ujrave ndërkombëtare, anija u përball me fregatën italiane Sibilia. Ajo ishte një anije luftarake e pajisur për të ndaluar hyrjen e emigrantëve. Sipas raportimeve zyrtare, fillimisht u tentua që anija shqiptare të devijojë, por manovrat u kthyen në një tragjedi të pashmangshme. Në një moment kritik, Sibila goditi anijen e vogël shqiptare. Goditja ishte e fuqishme dhe anija u rrotullua mbi ujë. Brenda pak minutash, ajo u përmbys dhe u fundos. Të mbjetuarit më vonë treguan se gjithçka ndodhi aq shpejt, saqë shumë prej tyre nuk arritën të reagojnë. Njerëzit u përplasën me njëri tjetrin. Fëmijët u shkëputën nga duart e prindërve dhe britmat u shuan nga dallgët e detit. Nga qindra persona që ishin në bord, 81 humbën jetën. Shumë prej tyre ishin gra dhe fëmijë të vegjël. Trupat e pajet nisën të nxirreshin nga deti në ditët që pasuan, duke shokuar opinionin publik në Shqipëri dhe në Itali. Pamjet e varrezave të mbushura me arkivole të mbuluara me flamurin kuqezi u bën simboli i tragjedisë. Një popull i tërë ndjeu dhimbjen, por edhe zemërimin. Si ishte e mundur që shpresa për një jetë më të mirë të përfundonte në fundin e detit? Tragjedia e Otrantos tronditi marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Italisë. Ndërsa qeveritë shkëmbenin akuza dhe justifikime,
familjet shqiptare qanin të dashurit e tyre. Për shumë vite, e vërteta asaj nate mbeti e paqartë. Proceset gjyqësore në Itali zvarritën me dekada. Përfundimisht, komandanti anije Sibilia dhe disa oficerë u shpallën fajtor, por shumë shqiptarë besojnë se drejtësia e plotë nuk u arrit kurrë. Ndërkohë, tragjedia e Otrantos mbeti një plagë e hapur, një kujtesë asaj kohe të errët kur deti Adriatik u kthye në Varrezë. Çdo vit, më 28 mars, në Vlorë dhe Otranto zhvillohen ceremoni përkujtimore. Emrat e viktimave mbetën të gdhendur në memoriale, por mbi të gjitha, në kujtesën e familjeve që humbën më të dashurit e tyre. Tragjedia e Otrantos është më shumë se një ngjarje së shkuarës. Ajo është një mësim i hidhur për një shoqëri të tërë, se kur shteti dëshiron, kur politika kthehet në interes të ngushtë, janë njerëzit e thjeshtë ata që paguajnë çmimin më të lartë. Sot, pas më shumë se 2 dekadash, shumë kush pyet ende: a mund të ishte shmangur ajo natë? Përgjigjja ndoshta është po, por historia nuk ndryshon. Deti Otrantos mban ende sekretet e asaj nate, britmat që u shuan në dallg dhe shpresat që nuk arritën kur të realizoheshin. Për ne mbetet detyra që të mos harrojmë, sepse vetëm duke e kujtuar mund të sigurojmë që tragjedi të tilla të mos përsëriten kurrë më.